Ledri Vula në Big Brother VIP Albania 2, flet Sara Hoxha. Sara Hoxha ka qenë ftuar sot në një emision ku nuk I ka shpotuar një interviste. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe aq më tepër një pyetje super pikante. Partnerja e Ledri Vulës, Sara Hoxha, I është përgjigjur disa pyetje rreth pjesëmarrjes së Ledrit në Big Brother VIP 2. E pyetur nëse do të lejonte këngëtarin e njohur që të merrte pjesë në Big Brother VIP, duke qeshur ajo tha: "Nuk jam shumë e sigurt. Nuk e besoj se kemi gocën dhe duhet të kujdesemi të dy. Deri vitin tjetër goca do të flasë dhe duhet ta pyes vajzën. Mua nuk më pyet njëri," ka thënë ajo me të qeshur.